лапте, за лапте спис, онај 3 метра и гот лапте спис. Лапен диони момент пули диони. Лапче дионица и пули диојас. Ај, бака не баше сни некам моле. Ово не, а таш. Ого, Vloj. Ti kjoj ben me thon se në milion. Dhe zhime të dhe. Falim bere të bini se ma rritë. Ma rritë. 700 vetë mone. A pëshe Bob, super të në si tje fon. Respekte, malëcure e ki vloj në vogël. Më stani kërë që. A ta që kuj? Dhe zërë këmë nja bo. Jo, loj të so për muë, kështë u blati. Po ben, po ben, po ben dhe mu luoni pa hirja petë. Po burim. Aaaa, pa hirë, fa në kërë. Go, e bojmë na pak interesantën, ta thashveç. Sa për ashtë unë. Ajo, bro, pa lune për interesantën. Na, lume ashtë të abitisi mua vetin, shka ishe si gratë e kësi jasë. O, bërë, vetja njëzë. Për kafshoj, për kafshoj. Kur dush, unë e ti, veta vetë, burim. Ja, gërë, nuk luj me shqiptor big match, o kërë. Jo, big match, unë e zvoj. Në zvoj big match, kështu qësh jena, spontan. Po, spontan. A më pas që kënë njëri është, a besa në gërë, vesh nuk du, se pas që kënë që e gjujtë edhe më ka thonë, organizoluje 1 milion e ki vesh vetë, vesh për i meje. Po zdu mi janë gjithë të njëri. Po, ma se bëmë mu që si ma abetë, se si jam i këtë një ma abetë mu. Jo, jo, vesh për falëzë që në një natë, për që e bëj ma abetë si dishu. Ande, a më tash, gjojen, u gjujtë, oni u gjujtë, që ka pasë. A, s'pon, gojka, ki këto ishi në vahë, na jena mëtër e vlohë, më stotë mërzi. Po po të punë me neve. Dhe, onë që mamë i të gishtin, më shma qëmë u gishtin, onë që mamë i gishtin, se po të shukin, nika. Po që gisht, Joli, mi ke që u flumë të ratë pasha, vlohë, të ratë mi ke që. A mi gjumë beti ku t'jo një rrë, za ta mi... Ma kam nevoj mi full galerisë për plëcuhet Leone, e mërë zëtë, në rrëve Leone apo është Leone. E shka hape qëke, nale, vështë se seriosisht për ju vesë, qka bëmët me qëket në qofë se e plëcon galerinë, shumë serios për të të talë. Të bore, floka! Jo pe për ata, kështo na i send me TikTok, a bëmët na i send. Tu, i ta qëtë aty që i kikejt plëcume, e dhe që. Jo, valla, shumë serios, bulli, valla, për një mërë. Kështë është. Hajde se dojla unë e anini, qa? Hajde kërë respekta, njës më sarani me nabotë të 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 të, kur dush hajde. Shkoj vejës nëse du. Jo vese me Ibrahimin, se më të dosh me i. E qashtë, njës. I pojnë nëlla dhe përshinë. O Ben, nëlla të shmishë. Qërë në spota se në nëtë dhe shluja ke luj. Qa më jo bo që kërësi të lëoni? E mërë bo, ma një moment duhur ka kërësi lëoni që shuarë. Rrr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 r
Shortet aty në vetë. Oj, malësore, këta mësë. Dë njës, unë i kam dhe vëtra. Një e kam qysh jam vetë, edhe një e kam gotë. A bishemi, të e në dhe vëtë. Tiba, po ma qam ftesën, në me ja pranua? Kush? Tiba. Ah, është Tiba në aksion. Po, po, është të njësë, dhe ashtaj mujnë. Të njësë, të njësë, të njësë. Ue! Mi gja shqip? Wow! Mara po! Ko jam mi gja shqip? Hello! Tika, wow! Hello, më i vesa! Hello! Po ku je mëri ma mira, ku je? Tjate? Tjate kina mirë. Mirë, unë juve që që ka? Super, burim si je beshë qep? E, kajtë pa! Martora, e mi më qërë. Kajtë pa! Martora, shka kish më të mund? Si O blokluën të mërë. Oj, Malcora, je moj mirë. O, mirë, mirë, jo që për kalën e një mira. Super, oj, Malcora, po ma ka shtaj gishtë një sangë. Kuku, a të qarosin në? Shqip kjo orë ju ka pak. Oj, Malcora, frajma pak.
Ka dole se voshniki. Jes bëni lloj ka ket bash. Ket bash ta tash vet. Jo, kështu më bëu follow. Hajde. Oj Vesa. Inshallah, inshallah. Faleminderit për mua. Më bukuron më kështu, hey. Më bëni Allah pas jo. Ai. Inshallah Allah i tron. Hajde edhe në Luan edhe shkum. Ku çfarë është ndjen? Oj Vesa. Ja ja Luanin e plotum. Ti thash çka? O, veç inshallah ja, këtë e që kena mund si ketë bashkë me lojë. A i me neve, mos me nëse e fu, e fiton. Po që se thame dhe ma e jo, ta dhe gu, burimi ma të gjimen.